Këto ditë, jo vetëm në Kosovë, por gjithandej ku jetojnë shqiptarët, janë duke u shënuar aktivitetet të rëndësishme për të shënuar 25 vjetorin e qlirimit të vendit. Në Emendingen të Gjermanisë vepron shoqata Yjet e Kosovës, e cila vazhdimisht organizon ngjarje interesante për nder të datave të rëndësishme kombëtare e shtetërore, si edhe aktivitete të ndryshme kulturore. Bashkë me Caritasin, kjo shoqat mbajti takim falënderues për intervenimin e NATO-s dhe shtetin Gjerman në ndihmë të qlirimit të Kosovës dhe kontributit që ky shtet e ka dhënë dhe vazhdon të jap edhe sot e kësaj dite për vendin tonë. Prezent në takim ishte edhe Ministri a Punëve të Jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla-Shfarc, e cila e vlerësoi lart kontributin e shtetit Gjerman në periudhat më të vështira për Kosovën. Ajo falenderoj edhe shoqatën Yjet e Kosovës për organizimin. Jam shumë e lumtur që pata mundësin të vi në Emendingen në këtë ngjarje që përkujton 25 vjetorin e qlirimit të Kosovës. Qyteti Emendingen është në fakt i vogël gjeografikisht, por gjithmonë është quar për një aktivitet të jashtëzakonshëm të komunitetit shqiptar, i cili këtu udhëhiqet nga veprimtari i jashtëzakonshëm Tahir Shavani. Komuniteti në Emendingen ka demonstruar dy gjëra të rëndësishme. E para që asnjëherë s'ka pushuar së punuari për Kosovën, dhe e dyta që është një komunitet i integruar shumë mirë në jetën shoqërore politike të vendit, pra Gjermanisë. Kështu që si një komunitet i integruar shumë mirë ka pasur mundësi të japë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe për vendin tonë. 25 vjetori i qlirimit të Kosovës është një datë e jashtëzakonshme jo vetëm për qytetarët e Kosovës, por edhe në të gjitha ato shtete të cilat u bën bashkë. Dhe me 24 mars 1999 dërguan aeroplanët në ajër për të sulmuar caqet ushtarake sërbe të cilat po ushtronin gjenocid ndaj shqiptarëve të Kosovës. Është shumë e rëndësishme mos harrojmë asnjëherë sa e shtrenjtë është liria dhe sa shumë bashkëpunim me bashkësinë ndërkombëtare është duhur me të gjithat miq që ndërkohë Kosova i quan të vetët për të çliruar Kosovën, për të ndalur gjenocidin dhe luftën, edhe për të rindërtuar një vend, për të kthyer Kosovën e ashtu si që është sot, si kampione e demokracisë dhe shtetit ligjor e zhvillimit dhe e lirisë në rajonin tonë. Vlerë e shtuar për takimin ishte edhe prezenca edhe e personaliteteve të njohura gjermane, që nga Bundestagu, përfaqësues nga komuna e Emendingen, si edhe personalitete të tjera nga fusha të ndryshme. Deputeti i Bundestagu gjerman Janik Buri u shpreh i lumtur për pjesëmarrjen në këtë ngjarje. Ja, das ist eine Veranstaltung heute hier. Ishte një manifestim që e përkujtoi me dignitet intervenimin e NATO-s para 25 vjetësh në Kosovë dhe para së gjithash u fokusua në atë se si Kosova është bërë histori suksesi dhe merit e njerëzve të Kosovës. Edhe ish deputeti i Bundestagut vlerësoi të arriturat e Kosovës në këtë çerek shekull i qlirim. Nach dem Krieg war ich zum ersten Mal mit dem World Food Program. Pas luftës isha për herë të parë në Kosovë, në kuadër të programit World Food Program, i shoqëruar mbrojtur nga ushtara gjerman dhe u informova për të bëmat e tmerrshme gjatë luftës. I pash pasojat e luftës, pastaj isha te presidenti Rugova dhe për mua ishte bërë qartë se nuk ka rrugë mbrapa, por vetëm rrugë përpara për një shtet të pavarur të Kosovës. Pas shumë diskutimeve dhe shumë kundërthënieve, është arritur caku dhe mendoj se ky shtet ka arritur një zhvillim të dukshëm. Dhe unë jam i bindur që Kosova, si edhe shtetet e tjera në Ballkanin Perëndimor, të ardhmen e tyre e kanë në Bashkimin Evropian. Këtë detyrë të mirë që i kemi përpara nesh, pra bashkangjitjes në BE, duhet me të vërtetë të arrijm sepse njëkohësisht lufta në Ukrainë po na tregon se vetëm një Evropë e bashkuar munden paqen dhe lirinë të na garantojnë. Wirklich auch schaffen, weil gerade der Krieg in der Ukraine zeigt uns, nur ein geeintes Europa kan unseren Frieden und unsere Freiheit sichern. Kosovarisch zu testen, wenn sie es Prezant në takim ishin edhe disa deputet nga Kuvendi i Kosovës. Jeta Statovci shprehu falënderimet për organizatorët e kësaj ngjarje. Po padyshim që mërgata jonë gjithmonë ka ditë të mahnit. Ne kemi rastin të shkojmë në evente të ndryshme dhe shohim që pavarësisht dekadave që kanë kaluar në mërgim, shpirti i tyre është në vendlindje, është në Kosovë, andaj asnjëherë s'janë zhveshur nga vlerat dhe nga atributet e kombit tonë, edhe këtu kanë munduar që t'i përcjellin edhe aty ku kanë bërë si shtëpi të dytë, në këtë rast pra në Gjermani.
Ne sot në këtë manifestim pam që përveç diasporës, mërgatës tonë, institucioneve tona që ishin prezente, kishëm dhe një varg përfaqësues të deputetit dhe deputet të ndryshëm pra të parlamentit të Gjermanisë, të cilët njohin shumë mirë sfidat e popullit tonë, njohin shumë mirë hallët e mërgatës tonë, gjithashtu dhe aspiratat e Kosovës dhe bashkë rrugtojnë në këtë proces që Kosova të forcohet si një demokraci e fuqishme, Kosova të forcohet në subjektivitetin e saj ndërkombëtar, gjithashtu dhe në sovranitetin e saj të brendshëm. Tahir Shabani nga shoqata Yjet e Kosovës si organizator i aktivitetit ishte tepër i kënaqur me pjesëmarrjen e një niveli të lartë të mysafirëve. Ai tha se kjo tregon edhe për respektin që ata e kanë për shqiptarët në Gjermani, por edhe për shtetin e Kosovës. Arsyeja e këtij takimi është 25 vjetori i shlirimit të Kosovës nga intervenimi i NATO-s edhe qëllimi ishte që këtë së bashku të falenderoj Miss Town German, si dhe njerëzit pjesëtarë, si ishte Zoti Shole, ose si kur Zoti Peter Weiss, që ka qenë parlamentar në Bundestagun German, edhe atëherë kanë marë një detyrë shumë të rëndë që për hirë të parë e votojnë dhe Gjermania merë pjesë në një luft, ku është luft shliruese për Kosovën. Organizimi ka qenë jo i shtirë për me i mbledhë miqë që të kemi, por ona administrative ka dashtë, ona logistike ka dashtë pak mund, të cilë me falenderoj ka zemra, shoqën time kryesisht, më falni që kështu po shprem, por pa të sot nuk të kishëm të ushqime që kemi sot. Edhe mysafirët e tjerë që ishin prezent në takim, ishin të kënaqur me organizimin. Tahir Shabani, jo vetëm këtë rast në rastin e festimit të shlirimit të 25 vjetorit të shlirimit të Kosovës, po në shumë manifestime të tjera kam pas fatin që ta njoh për së afërmi edhe jam krenar apo them më mirë jemi gjithë krenar që kemi një njerëz të tillë që jep një kontribut jashtëzakonshëm, jo vetëm në interesin e bashkëdhëtarëve tanë, po edhe në ndërmjetësimin e shoqërive, domethënë edhe asaj gjermane edhe asaj kosovare, që me të vërtet është i veçantë në këtë pikpamje. Jam shumë i befasum me organizimin aq të bukur, si dhe kontributin e Tahir Shabanit për mi bashku këta gjendë kaq shumë dhe mi u shpjegu si na ndihmojmë në Kosovë, se dhe si ne jemi integru në Gjermani. Ju them të drejten, në njerëzit që kanë pas fatin të bashkëpunojnë me Tahir Shabanin kanë qenë njerëz të privilegjuar, një ndër ta jam edhe unë vetë. Kështu që dhe sot nuk kam pas shka të befasohëm, për posë kam pas gjëra të mira këtu, kam pas një organizim të shkëllqyshëm, ku do thot vetëm e them në organizojnë edhe tjera të vende në Gjermani, nuk o vetëm, po kjo në mendingen Tahiri që e bëngtojnë specifike, të bënë kaqë shumë njerëz nga politika Gjermane, nga politika Shqiptare, të bënë edhe krirus, të bënë të gjithë bashkë, që tjep një farë ngjyre, një farë kënaqësie, evenimentit, tubimit. Pjesë e programit ishte edhe një program i pasur artistik. U interpretuan disa vepra të muzikës shqiptare, por edhe të huaj. Sot kemi interpretu disa këngë të vjetra të kohës së luftës, si që janë Morra Fjalë, Pavarësia e Ilir Shaqirit edhe Avritet Pafajësia e Leonora Jakupit, me qëllim që të simbolizojmë se si ka fillu lufta, si është fillu lufta edhe pse ka intervenu NATO-ja në Kosovë me këngën Avritet Pafajësia, ka shkaku i fëmijëve të vogël vrame dhe grave të vrame të pafajshme, edhe normal me festu me këngën Pavarësia e Ilir Shaqirit. Sot ishim në 25 vjetorin e pavarësisë të shlirimit të Kosovës, të ftuar nga kryetari i shoqatës Yjet, Tahir Shabani. Unë si instrumentist i Çiftelisë bashkë me kolegun tim Agronin Piano, kemi interpretu disa melodi, disa këngë me Çiftelisë dhe Piano bashkëpunim. Dhe në përfundim e patëm edhe një pikë për publikun gjerman, si shenjë respekti kështu, një melodi internacionale.
Një nder që ju bë ministres Donika Gërvala Shfarc ishte në nënshkrimin e librit në artë të komunës Emendingen.